Organizatorët dhe pjesëmarrësit e demonstratave të vitit 1981 për Kosovën Republik janë mbledhur në sheshin dëshmorët e kombit në Ferizaj për t'i nderuar martirët e asaj që historianët tashmë e njohin si pranvera shqiptare. Ishte burgosurit politik kanë vendosur kurora lulesh në plakat për kujtimore të martirëve të 3 prillit të vitit 1981, Riza Matoshi e Sheri Frangu dhe asaj të afrim Abazit të vrarë në një vjetorin e demonstratave më 1982. Demonstratat kishin nisur nga rinia studentore në Prishtinë më 11 mars të vitit 1981. Kryetari shoqatës së ishte burgosurve politik në Feriza i Lumnis Alihu ka thënë se pranvera shqiptare dridhi themelet e ish Jugoslavisë udhëhequr nga Serbia. Në gjarët e vitit 81 të inicuar nga studentet e Universitetit të Prishtinës nga menza e studentve pashmangshëm u bën edhe në komunën e Ferizojt gjithësisht me 3 prill të vitit 1981. Si sot e kujtoj atë ngjarje me shumë ju që jeni pjesëmarrës të atyre ngjarjeve që ishin ngjarjet më tronditëse për themelet e Jugoslavisë dhe me vonë ku rezultuan edhe me luftën e UÇK-së. Punëtorët e kombinatit do ta nisnin paknaqësinë masive pas hedhjes së ushqimit në menzë nga Milajmi Ashari, sipas instruksioneve të organizatorëve. Ne në kombinatin e drunit të fikshonga, gjithherë këna qenë pris për ato padrejtësi që jenë kanë bënë popli shqiptar, por një ndërta kur fillun demonstratat në Prishtinë, kombinatit drunit nuk nejti dur krysh, por filloj të pregaditet dhe të del të përshkallëgjitet studentat të Prishtinës. Unë e kom qenë në atë kohë kryetari sindikatës, fabrikës Karrika edhe kryepunëtor. Me basin sadik, patëm fillu pak ma heret, pregaditmi popullin shqiptar dhe dalmi e të bashkanditmi studentav tonë në Ferizaj. Besim Dinolli nga shoqata Qamëria ka thënë me emocione se duhet të mbrohen e lartësohen sakrificat e pranverës shqiptare. Sot ne duhet të mbajmë gjallë trashëgimin e juaj që punuat për mos haruar kur. Detyra jonë është që të vazhdojmë të punojmë në pjesën e pak mbetur, të pak kryer, për lirin dhe drejtsin duke frumzuar nga guximi dhe vendosmëria e juaj. Ishtë burgosurit politik kanë darë me zvete kujtime të ndryshme individuale e kolektive të lidhura me sloganin Kosova Republik me të cilin do të shquhej pranvera shqiptare.